Vrasja e Claudio Prendit pritet t'i kaloj për kompetencë dhe hetime të mëtejshme prokurorisë së posaçme. SPAK do të hetoj ekzekutimin e të riut i cili u vra me arme silenciator në zonën e Porcelanit, pasi ka dyshime se pas ngjarjes së rënd fshihet një grup i strukturuar kriminal. Hetuesit janë bindur pas analizës së të dhënave se si kanë vepruar autorët, një mjet i dytë që i ka larguar ata pasi dogjën makinën që u përdor në vrasje në liçenin e Farkës, por dhe dyshimet se kemi të bëjmë me vrasës me pagesë. Pista kryesore ku janë shtrirë hetimet për vrasjen e 28 vjeçarit janë konfliktet që viktima ka patur duke u përjashtuar thuajse plotësisht pista për shkak të detyrës si ish gjyqtar i teatrit Fran Prendi. Po ashtu pohetohet edhe për lidhjet e viktimës jashtë vendit, ndërtohet edhe në Dubai ku kishte disa udhëtime. Kjo është dosja e dytë brenda një kohe të shkurtër për ngjarje të rënda kriminale që kalon në SPAK, pas asaj të Dobraçit me 4 viktima.